rajoni vijon të karakterizohet nga zhvillime komplekse geopolitike dhe të sigurisë. Rusia përbën kërcënim domethënës dhe direkt ndaj NATO-s dhe Ballkanit Perëndimor. Ajo ka arritur përpjekjet e saj influencuese duke përdorur metoda të luftës hibride, supervisionit politik, financimeve të paligjshme e të tjerë. Qëllimi i saj është prishja e paqes, stabilitetit dhe bllokimi i reformave euroatlantike të vendeve të rajonit. Kemi ndjekur me shqetësim ngjarjet në veriun e Kosovës në fund të vitit të kaluar. Shqipëria përshëndet dhe mbështet dialogun Serbi-Kosovë, që nga viti 2008, Republika Kosovës është një vend sovran dhe i pavarur, me një vizion të qartë për të integruar në familjen euroatlantike. Plani Europian për normalizimin e marrëdhënieve është një hap pozitiv, që duhet të qëndërzohet në njohjen reciproke ndërmjet dy shteteve. Vlerësoj maksimalisht angazhimin dhe përkushtimin e NATO-s në rajon dhe misionin e KFOR si një histori suksesi. KFOR është garantues i paqes dhe i sigurisë në Kosovë dhe rajon. Ne jemi duke kaluar kohë sfidash të mëdha, të cilat kërkojnë vendime të guximshme dhe të drejta. Në këtë kontekst, është në bindjen time se është më së justifikueshme për të konsideruar antarësimin e Republikës Kosovës në Aleancën Euroatlantike. Situata aktuale e bën të domosdoshme që rendi i qetësisë dhe i paqes ndërkombëtare të jenë fokusi ynë. Për këtë arsye, zgjerimi i aleancës është detyrim, ndaj antarësimi i Suedisë dhe i Finlandës janë të mirëpritura dhe të domosdoshme.